Tani do përballoni edhe fjalën time si zakonisht të shkurtër. Mendoni pak ishte e thënë që fati ynë të na sillte në një përballje të tillë. Në një përballje si përfundimtare me historinë tonë të gjatë dhe të mundimshme, duke na e dhënë neve, shqiptarëve të dekadës së tretë të shekullit të 21-të, shansin që t'ia ndryshojmë përgjithnjë rrjedhën historisë. Tamam këtu, tamam tani, mu në një kryqëzim, mes një palë zgjedhjesh politike, për partinë që do të qeverisë 4 vjet, dhe një mundësie historike për Shqipërinë, që në vetëm 4 vjet mund të bëhet zonjë anëtare e familjes së bashkuar europiane. Ne dhe vetëm ne dhe askush tjetër kemi në dorë fatin europian të Shqipërisë dhe kemi 30 ditë përpara për t'u lidhur dorë për dore me çdo shqiptar, me çdo shqiptare që e do zonjën e Shqipërisë në sallonin e Bashkimit Europian dhe veten e vet qytetar e qytetare të barabartë të Europës. Prandaj, edhe është krejt ndryshe nga të gjitha herët e tjera, mbledhja jonë sot këtu, këtu në këtë shesh, ku qëndron dëshmitar dhe udhërrëfyes stoik shëmbëlltyra e profetit tonë kombëtar, hipur mbi kalin e historisë shqiptarëve. Ka thënë dikur një mendimtar europian, nëse është e vërtetë, siç e pohon edhe vetë Kurani, se Zoti i ka dhuruar çdo populli një profet në gjuhën e tij, Shqipëria pati te Skënderbeu profetin e pavarësisë saj, heroin që mbolli farën e madhështisë dhe fateve të lume të kombit të tij. Dhe këtu nën këmbët tona, me qindra e me mijëra pllakëzat e sheshit që mban emrin e profetit, rrëfejnë hijen e gjatë të qenies sonë shqiptare nga njëri cep i vendit në tjetrin, po edhe përtej. Tokën e zhuritur nga gjaku, lotët dhe djersën e shqiptarëve në shekujt e shumtë të ekzistencës tyre, dinjitetin burrnor dhe jeshin amsore të kësaj toke. Rrëfejnë një copë martire të trupit të Europës, dëshmitare kobesh të padëgjuara dhe përtritjesh që nuk kanë të dytë nga njëri cep i kontinentit në tjetrin dhe përtej. Rreth 100 vjet më parë, një udhëtar europian shkruante se ndonëse pak orë lundrimi e ndajnë Italinë nga Shqipëria, teksa zbret në brigjet e saj, do kishe vënë bast se ky vend nuk ishte Europë, por ishte Azi. Të thoshe se Shqipëria ndodhet në Azi, çdo profesor do të të vinte notën zero në gjeografi, por sensi i realitetit do të të kishte vënë notën 10, thotë ai. Por ja që koha e deshi, fati ynë i madh e deshi, që në këtë shesh të Skënderbeut, kërthizë e mëmëdheut dhe xhevahir i kryeqytetit tonë europian, I lëmuar si një gur që ka rënë nga yjet dhe i paanë si një det i lundruar nga historia, ne të kemi shansin historik që të hedhim hapin përfundimtar drejt bashkimit me Europën dhe ndarjes pa kthim me Azinë. Për ne, sot këtu, përfaqësuesit dhe përfaqësueset e popullit socialist dhe progresist të Shqipërisë, nis e përpjeta e fundit drejt Europës dhe fundi i historisë sonë jashtë saj. Përpara nesh është vetëm një datë, 11 maj, e afërt sa 30 mëngjese, dhe pas saj është vetëm një mandat, i gjatë sa 4 vjet, për ta fituar bastin historik me Europën për Shqipërinë dhe me Shqipërinë për Europën. Mos...